të njohur nga shumica e vendeve. Para se të hym te kjo, un citova Ibrahim Rugovën dhe nuk ka nevojë të më është citimi pa vend në këtë rast zoti kryeministri, sepse bëhet fjalë për dy realitete krejtë ndryshme. Një vend i pushtuar me një vend që është tani vendin ti ke tëndin, un kam timin. Un citoj në vendin tim, si citon në vendin tënd. Kështu që a është me vend, a është pa vend? Ai diskutojmë për mbajtjen, se citimi sjell një informacion. Dhe urdhëro ku është kjo në gazetën Zëri, ndarje të Kosovës jo, këmbime teritoresh po. Ore, profesor, doktor Ibrahim Rugova. Tani, që nga që gjytja është Zëri dhe nuk qenë ka as pasazh Bible, as Kurani. Ole, më lesin unë se mos hinga tema. Ore, citoj diçka, ta pyesim konkretisht. Juve, për shkak të detyrës dhe detyrimit tuaj, a keni kërkuar një pjedime? Më falë për... Falë se bërë... Jo, nuk falë do të dhe referër, kolegun të se citove Rugova, mendove Rugova, juve ankoni... Si a i momenti Rugova. Juve ankoni se ju presun fjallën, juve që bënë njëri tjetit me fjallën, nuk ja o bënë do të asë një regjim të këtë realitë. Zërë të këtë logike kjo që tash. Po, pa tjetër. Kjo është pytja. Pytja është, a është drejt kjo, apës është drejt kjo? Se me ndoni jo, kash. Dhe kjo pytja, nuk mund marri përgjigje, është citimi i gabuar. Jo, më sashë. Jo, ti. Dhe kjo pytje kërkon jo klubin e Selanikut, po kërkon një proces tekstin kur është. Po mos harxo komën. Se marxo kohën tani. Po vetë po harxo kohën, jemi në kontekst. Çdo të kontekst me Ibrahim Rugova nuk është gjallë. Je për ndarje për korrigjim kufish apo si? Jo pra Telbi. A dëgjova? Je për korrigjim apo jo pra? Po s'është, nuk është kështu kjo. Prandaj po them, është temë e rëndë kjo Fevzi. Prandaj duhet të dëgjohemi me njëri tjetrin. Po sera parë që po fliste Lëra. Sepse po s'të lënë. Ja, mirë që e kuptove. Se e të njëtës kategoritë e ti. Me ty a me këta? Jo, si këtë një gjë me këta. Jesi unë, do me thënë. Po anko është pasaj kur bëjë unë si ty. Të lutëm, po. Do me thënë, Ibrahim Rugova nuk e kemi gjallë fatkesisht, që të na thotë sot si me ndonë. Por këtu nuk ka lidhje a është thënë atere, apo është thënë sot. Këta e ka thënë Ibrahim Rugova. Kam dhe një citim tjetër, të një, më falë pra, përse, kini durim, e the vetë, nuk kam folë njërë në mënyrë shteruse për këtë, kështu që kam dhe një citim tjetër. Le të thuhet në fund, prandaj, se ata që janë kundër shkëmbimit teritorit, dhe këtë nuk e ka thënë një që sëshmë, dhe nuk e ka thënë 92, e ka thënë tani.